Ushtrit mësojnë nga humbjet dhe jo nga fitoret. Kjo është aksion. Ushtria ruse fitojnë 25-ën, pati atë statusin e superfuqis toksore, toksore, jo detare, edhe atë këta generalet rusë dhe politikanet rusë dhe këto 30 vjetë vazhduan me... Atyre u doli gjumi në 2008-ën në konfliktin me Gjeorgjin. Aty u doli gjumi, atyre edhe filluan reformën. Filluan reformën, nxorën 600 miliard dollar për ripajisjen e ushtrisë të tyre, jo vetëm të ushtrisë, dhe të marinës dhe të aviacionit. Filluan të ndryshonin konceptet e përdorimit të forcave dhe mjetë. Okay, një pyetje. Në fakt, gjysma atyre lekve janë vjedhur. Kjo është evidente. Po të thuash stafit të ndimës, të marrin dhe studiojnë sulmin, operacionin e pushtimit Hostomelit nga trupat parashutiste ruse. Në atë rast ishin ato Air Assault, qënë, ato që ullun me helikopter. Po të studiosh, ato unë e kam studiuar, skuadra e parashutistëve rusë janë elita. Për hirë të vërtetës, ata janë elita. Janë më të mirët. Janë më të mirët. Gjithë skuadra kishte një ose në maksimum dy shinjestra optike bi armët e tyre. Këto shqitër në Shqipëri, shqitër në i kanë shqitjet lirë. Po, raportimin këta komandantët e famë, shumë atje lartë e kanë bërë që VDV, i thonë rusët, parashutistëve tyre, është e kompletuar në standartet më të larta që do të thotë të gjithë kanë shinjestra optike, shinjestra holografike, minimalisht komandanti i grupit se vetë skuadra përbëhet nga 2 ose 3 nën grupe. Minimalisht komandanti nën grupit të këtyre forcave do të ketë dylbi termike për natën. Shumica e dëmëve... Ndërkohë, Amerikanët i kanë të gjithë ushtarët me dylbi... Termike, jo. I kanë me shinjestra... Jo, i kanë me shinjestra holografike. Holografike. Armët e veçanta, si që janë mitrolozët apo snajperat, Grand Hesit, mitrolozat e rëndë, i kanë dhe me dylbi termike. Sepse... Ato e në armët më shkatrimtarë. Të pak të nga filmat që kemi... Standartin. Që gjithë ushtarët kanë shikus vizion... Forca speciale, po! Forca speciale nuk diskutohet absolutisht fare. I kanë forca speciale tona, më bu. Forca speciale tona... Po këta si kishin rusët të ati? Rusët jo, unë nuk po them natë, unë po them shinjesat e thjeshta optike për ditën, mbi armë. Pse vazhdojnë të akoma... Be, caktoja detyrën atyre. Caktoj edhe ty rëstafitante... Dhe të akoma thep shqekës mëse. Unë e studiova, unë e pash me shumë vëmëndje, kam këthy 30 erat videon, që e dhanë vetë rusët për të mburur ja si i bëm në operacionin e pushtimit të Hostomelit. Dhe shikoj që ishim pa... Ndaloja videon, shikoja... Dy kam parur, në gjitha ato, në gati 30 ushtarë që para qitër ata që zbarkonin, vetëm dy arritat ishë shënjesë. Do më të imagino që ata majë. E kanë vjedhur më burë. 50 euro kushton një shënjesë. Po e kanë vjedhur më burë. Ata kanë raportuar që gjithë trupat janë të pajisura. E kanë vjedhur më burë. Ata kanë një standart tashi. Komandanti batalionit ka Benz, komandanti regjimentit ka Land Rover, komandanti i divizionit rus ka... Ka nga këto modern, majba, qa janë këto... Dhe ushtarët? Ushtarët, nëzorën, kompletin e ushtarit, rusët, në 2015, e qytën ratnik. Si koncept ishte super fare, me armor, body armor, me intranet, brënda për brënda skuadrës, me optike, shinjesra optike, dylbi infratkuqe, termike, gjithë shka. Kure implementuan pasaj, fillun duke e hetë një nga një këto. Dhe body armor përfundoj një... Lamarina. Lamarina që i fusin aty. Qa dhe thot e vodhen? Që e çante dhe plumi pistoletës, 9 mm, që lere më Kalashnikovi në gropë. Pra, këtu është futur një nga arsyet për mua. Më ka bërë përshypje, një shefi shtabit aviacionit italian, në një nga intervistat e ti tha, ushtria rusë, tha, përsa i përket anës teknologjike, për shumbu helikopterët, tha,
nga ana projektuale janë më të mirë dhe stafonët. Më të mirë, po. Por, tha, problemi është e industria, tha, dhe të korupcioni, e cila për të kursuar në një material, ka rritur dy fish peshën e krahët. E krahët, dhe aji... Dhe aji bëhet i rënd, tha, për, dhe më thënë, ka pasur për korupcioni, është vërtet një problem. Gjith ideja, gjith tashmë, gjith ajo mungesa e ruzve sot është qipi elektronik. Armët e sot me precizion bazohen vetëm tek qipi, tek asgjë tjetër. Vetëm tek qipi. A i ka hargjuar, qa kishte e Rusi, ka hedhur 4500 raketa.